Me fitoren e arritur në pallatin e sportit Ramazan Jala me rezultatin 77-69, Teuta e Durrësit ka treguar se synimi i saj është finalja e Superligës e kampionatit kombëtar të basketbollit, dhe asgjë nuk do ta ndalë atë në këtë rrugëtim të nisur drejt majave më të larta të basketbollit shqiptar. Ndeshja ndaj Partizanit u zhvillua shumë e fortë. Madje në momente të caktuara basketbollistët e Partizanit zhvilluan me vërtet një lojë të rëndë. Megjithatë, djemtë e Teutës ishin ata që kontrolluan lojën, pasi thuajse gjatë gjithë kohës ishin në avantazh. Në disa raste, kryesisht në periodën e tretë, Partizani arriti të krijonte epërsi, por Teuta e mori përsëri lojën në dorë. Me shumë mençuri, basketbollistët e Teutës u treguan më të qetë, më të saktë e në fund triumfuan. Trajneri i Teutës, Boban Ninić, theksoi se fitoria ishte shumë e rëndësishme, pasi tregoi dëshirën e madhe të ekipit për të triumfuar. Së pari dua t'i falenderoj sportdashit e shumë, ishin të mrekullueshëm, mbështetja e tyre ishte jashtëzakonshme, dhe ne kemi gjithnjë nevojë për ta. Sa i përket ndeshjes, ne luajtëm mirë, e u treguam më të qetë. E prisnim që Partizani të luante fort, pasi ka një skuadër me më tepër zgjedhje, ndërkohë që Teuta është skuadra më e re në moshë e Superligës. Por ne jemi të vendosur të shkojmë në finale, dhe duam ta mbyllim gjysmëfinalen me Partizanin që në ndeshjen e dytë në Tiranë. Ndërkohë edhe lojtarët shprehen sa të gëzuar për fitoren, po aq edhe të vendosur se gjysmëfinalen me Partizanin ta mbyllin sa më shpejt, duke mos pritur ndeshjen e tretë. Luajtëm mirë, edhe Partizani luajti mjaft mirë, por ne u treguam më të durueshëm e më të organizuar, ndërkohë që sportdashit ishin të jashtëzakonshëm. Ndonëse ne e fituam këtë takim të parë, kjo nuk do thotë se jemi më të qetë, pasi do të përpiqemi ta mundim Partizanin edhe në Tiranë. Kjo stil loje pritet nga Partizani, sepse në 5 ndeshje që kemi luajtur ndaj tyre, këtë mënyrë loje kanë. Dhe ishte diçka e pritshme, por ne arritëm të menaxhonim edhe pse ishim të lodhur dhe shpresojmë të bëjmë për të njëjtën lojë në Tiranë dhe të arrim të marrim një fitore dhe atje. Nuk kemi më të qetë në ndeshjen në Tiranë, duam ta mbyllim në Tiranë që mos të rrezikojmë një ndeshje të tretë këtu. Dhe ajo për ne është si ndeshja e tretë, domethënë është një ndeshje që duhet të fitohet patjetër që të më pas të përqendrohemi për finalen. Superioritetin e Teutës e ka pranuar edhe trajneri i Partizanit, që me sa duket u dorëzua para lojës së basketbollistëve dursak. Natyrisht humbja nuk është asnjëherë e gëzueshme, është gjithmonë e dhurueshme. Aq më tepër që të paktën sot i kishim mundësitë, na u dhan mundësitë për ta sinkronizuar ndeshjen dhe për ta çunë drejt fitores tonë. Por nxitimi i lojtarëve, kalimi në lojë individuale në momentet e fundit dhe disa gabime të pa pranueshme, mund të themi, në lojën e basketbollit, i dhanë mundësi skuadrës së Teutës të marrë fitoren dhe bravo i qoftë derisa diti të sinkronizojë të gjithë kohën dhe punën e vetë në minutat e fundit, bravo i qoftë. Në mesjavë, Teuta do të zhvillojë në Tiranë ndeshjen e dytë gjysmëfinale, ku fitoria do ta bënte atë finalistën e parë për titullin kampion.